përshëndetje, unë jam Ilir Kapiti, ambasadori i Republikës së Kosovës në Britaninë e Madhe. Kam kënaqësi të jem sot me juve këtu. Është një ngjarje shumë e qëndrueshme dhe besoj që do të vazhdojmë në vitet e mira. John Grogan, I used to chair the Albanian and the Kosovan friendship groups in the British Parliament, and I'm now proud to be the honorary president of the British Kosovo Chamber of Commerce. But more importantly than that, I am a damn good five-a-side goalkeeper, even at my advanced age. I'm Farfan Lavioni, I'm the director of the Anglia and Kosovo. I'm Shukin Orchi, I'm Sokto, and the Eurasian Touchapon. Unë jam shumë i lumtur që i shoh mas pari të gjithë të ri shqiptar që kanë ardhur këtë xhare. Janë shumë të rëndësishme takimet e tilla ku të gjithë kombin e unifikojmë, e mbledhëm bashkë dhe e kemi një gëzim të madh për të gjithë ato që mundohemi të japim këtu si kontribut, po gjithashtu dhe mos të harrojmë një lindjen. Gjithsesi, besoj që emri i turnirit është shumë i qëlluar, ku emri i komandantit legjendar na bashkon të gjithëve si gjithmonë, dhe është një rrugë e mirë që ta ndjekim gjithmonë. Kjo është arsyeja pse jam shumë i lumtur të jem pjesë e këtij eventi, të cilën ju e keni organizuar. Ju do ta keni gjithmonë për krajën e ambasadës së Republikës së Kosovës dhe i keni dyrët e hapura në çdo kohë që mundemi me ju ndihmojmë. Well, I got invited by Illyrian FC and I know some of the players I wanted to watch and but Illyrian have gone out, haven't they? It's like you think yeah. Someone had gone out in the first round of the Euros, right? Arthur says it's a cameraman's curse. Well, there we are. Saying I've got to do some work. I love football, but also I know there's a serious side to it, and it's in memory of Adam Yashari, and you took me to Prakas, the memorial there, so that stays in my mind. Ode ekonomike ka prioritet të bashkimin e komunitetit dhe sporti bashkon komunitetin në momentoj dhe kjo ka qenë dëshmin për tërgutin. E kumor të harë me posën bashkëmuar jemi edhe për të stu këtë bashkim, këtë sport sukseshme.